Këtë javë u zhvillua edicioni 2 i Matchmaker Albania, një aktivitet që mbledh rreth 1200 pjesëmarrës, afro 500 investitor ndërkombëtar nga më shumë se 40 shtete dhe krijon kështisoj një mundësi reale në një hapësirë konkrete ku idet, projektet dhe synimet për të krijuar sinergji në funksion të bashkëpunimit për të investuar në Shqipëri marrin formë përmes qindra takimeve të drejt për drejta mes përfaqësuesve të sipërmarrjeve ndryshme që pikërisht ky aktivitet ju mundson të njihen konkretisht me projektet e njëri tjetrit apo me projekte të cilat presin partneritete të reja, si nga sektori publik ashtu dhe nga i privat. Dhe ajo që u ndje qartë edhe në këtë edicion të dytë ishte rritja e interesit, rritja e mundësive reale të konkretizueshme në bazë të interesit reciprok që kthehet pastaj në angazhim dhe prania e plot kompanive të njohura ndërkombëtare, që nuk janë në Shqipëri më thjesht për një prezencë simbolike apo të rastishme, por që janë në Shqipëri sepse Shqipëria shihet gjithnjë e më seriozisht si destinacion për investitorët. Kjo lidhet drejt për drejt edhe me çka unë theksova në fjalën time në hapjen e këtij edicioni 2 të Matchmaker Albania, se Shqipëria nuk është më në fazën ku prezantohet si një vend me potencial për të ardhmen, po është në një fazë të re ku e ardhmja është sot. Dhe ajo çka mund thuhet me plot gojen është se tani më modeli që ne trashëguam kur erdhëm në qeveri, një ekonomie të bazuar në koston e ulët të krahut punës, i ka lënë vendin një modeli që krijon vlerësuar, që krijon cilësi dhe partneritete afatgjata të qëndrueshme. Modeli i dikurshëm që ishte modeli një vendi me 2-3 milion turist, ku për turist numëroheshim edhe ne shqiptarët sa herë hynim dhe dilnim, dhe me 300-400 milion euro investime të huaja në vit mesatarisht, i ka lënë vendin një tjetër modeli në një vend që ka 12 milion turist në vit dhe ka kapërcyer shifrën e 1.5 miliard eurove investime të huaja në vit, duke u renditur qartësisht në klasifikimin e vendeve të këtij rajoni si vendi me transformimin më të madh dhe më të thellë të dekadës së fundit.